Selamun aleyküm, tata kamun si, me na tregu se si falet vitri në medhebin Hanefi. Medhebin Hanefi, do me thonë që nëse ka për qëllim, a ku donë, të djetarët e fundit të medhebit Hanefi e falin, su ku që e falin këtu, që e falin dire që të ullën, pas taj tretin, do me thonë që i përgjet namazit të akshamit. Se pyt për Abu Hanifën, atë e kanë falë, si pas sunetit për nga merit, sallallahu alaihi wasallam, si pas sunetit për nga merit, sallallahu alaihi wasallam, do me thonë që e ka falë me një ullje, e ka falë me një ullje, për këtë arsije, Ebu Hanifja shumë raste ka të cilët ka thonë nëse është hadithi vërtet është prej medhebit tim. Bile më kujtohet një rast prej rasteve të Ebu Hanifës ku ka qenë në haq dhe e pyetën Ebu Hanifën, thënë, ja imam, nëse njeri ju prezenton në haq, shkon haq dhe nuk ka ihram, a ka mundësi ai me hin një ihram me teshat e ti që i posedon e ka për cilin për burin? Ebu Hanifja tha jo, nuk i lejohet. Ishte një shok qeter i tha, ja imam, kam dëgju filonin dhe filonin dhe filonin që më kanë tregu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, ai i cili s'ka ihram me hin, ka mundësi me teshët e tij që i ka me hin ihram. E pastaj pyetsi i pari u drejtua imamit dhe i tha, ja imam, ti çka po thu? Ebu Hanifja tha, subhanallah, tha subhanallah, tha po më pyet mu çka po tham, tha po më pyet mu çka po tham, pasi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka fol, tha ban, tha për arsije se tash është kja didh që e kam dëgju, tash më ka rrit. Thot, nuk ka vend fjale e banifës ati kur është fjale për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Banifi është një njeri imam cili e ka dashtë fort për nga meri sallallahu alaihi wasallam. A mundu që neve të na afronë sunetin e për nga meri sallallahu alaihi wasallam me aftësit dhe mundësit e ati që i ka pas, edhe asnjëherë nuk ka thonë se unë jam i përkrim edhe nuk gaboj, edhe çdo sen që e tham është sheriat, që nuk lejohet kërkujnë me lon, hasha lilla. Ebu Hanifja është ai cili a mundu neve me jena i thjeshtzu, a mundu neve me na afru sunetin pejgamberit thosem me aq mundësi të cilët Allahu ja ka mundsu, dhe ka porosit dhe ka thonë, nëse kundështohet fjala im me fjalën e pejgamberit thosem, merr në fjalën time dhe më shonja murit, fjala pejgamberit thosem le të ngel. Për këtë arsye ne kemi për detyrë që atëherë kur ballafaqohet mendimi i pa marë parësisht i kujt me fjallën e pejgamberit thasem, atër ka për parësi fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe duhet të veprot me fjallën e ti dhe veprën e ti, parësi se Allahu kështu na ka porosit në Kurani Kerim.